Përshëndetje të gjithve, mirë se vini në Pardon My Friends, edhe në këtë të mërkurë me yllin. Jo, jo, me yllin, me autoren dhe moderatoren Jonida Liçkolli, e cila me këtë mendje, me këtë duar e ka krijuar vetë programe dhe që javë pas jave kemi yje të showbizit të ftuar nga fusha e gazetarisë, nga kënga, nga valle, nga teatri, nga sa shumë. Edhe këtë herë do të jemi me dy miq tanë të zemrës, të cilët janë dhe gazetarë shumë të mirë, punojnë në portale her pas here, edhe figura që janë pranishëm në panele të ndryshme televizive. Me ne do të jetë Kilda, jo këngëtarja. Po, është me lë kjo e jona. Hilda, jo Kida. Dhe Kevi, jo Kelvi. Kevi. Cilët janë këtu afër në studio dhe ndjehet energjia e tyre. Do të jemi bashkë për gjatë, do të flasim për showbizin e verës, do të flasim për personazhet, për cilët janë që kanë bërguar, për ngjarjet, për këngët, edhe për siç kishte përgatitur një pyetje për ata që janë harruar që apo janë si in dhe që janë out. Ideja është që këta të dy i kemi shumë pa kompleks. Pa, le të themi, pa këtë censurën që shumica e personazheve publik, jo, nuk dua ta them këtë se kështu se ashtu. Këta i kemi gjetur fiksi që duam ne. Kevin e kemi patur për herë të fundit mbaj mend kur Efi la shtëpinë Big Brother dhe ishte këtu. Ishte edhe fansi i Efit në atë kohë, po nuk e di është akoma. Do ta pyesim nëse është. Po kam përshtypjen që Efi nuk harroi kollaj. Po Kilda, për kë ka bërë tifo në Big Brother? Ke informacion? Kilda me të gjithë përveç Luizit, më duket. Kështu që pas kemi shumë për të folur sot, do të jemi bashkë deri në orën 20, ashtu siç ndodhi sot mërkur. Është vapër, shumë vapë, mendoj të jetë java më e nxehtë e vitit, temperaturat i kalojnë 35 gradë, ajo që duhet është që ndroni në makina me kondicioner apo në ambiente me kondicioner, pini sa më shumë ujë dhe na dëgjoni ne për lajme roz. Më dëgjoni me vëmendje të gjithë ju, sepse kam një propozim super të mirë, është Noa që ju mundëson çdo dëshirë tuajën. Pra, nëse doni të bëni pushime të ëndrave, të merrni smartphone-in e fundit, elektroshtëpiake që dëshironi për një kohë shumë të gjatë, mund ta bëni këtë vetëm për 10 minuta. Noa financim ju mundëson këtë dhe është mundësia më e mirë për të realizuar të gjitha dëshirat që ju keni me nevojat që ju keni. Pra, nëse unë dua të shkoj tek Noa dhe të marr deri në 2 milion lek financim, 2 milion lek të vjetra, i marr fare thjesht vetëm me një aplikim prej 10 minutash. Edhe më futen në llogarinë time 2 milion lek dhe kështu mund të bëjmë një palë pushime shumë të mira, kështu që kontaktoni Noa. Rikthehemi në studio për të diskutuar pak a shumë se çfarë do të ndodhë sot në program. Kanë qarkulluar shumë lajme, ka patur një sherr midis Luizit dhe Dea Michel. Vetëm një. Ka patur një tjetër sherr midis Ronaldos. Ky është më i vjetër, ky Ronaldos dhe Luizit është më i vjetër. Ka patur po ashtu një ndarje miqësie midis Butrin Timerit dhe kush ishte moj? Flori Mumaesi? Po se Don Gjoni, moj zotrasha. Po se Flori Mumaesi ishte në intervistë tek Pushime on Top, që fliste për evenimenti që nuk ishim ftuar. Po pastaj kishte kërkuar që të ishte pjesë, pra ka ndodhur shumë gjarje. Në Butrint për atë gjën që donte, për eventin apo këtë Butrin Timeri? Për eventin, për eventin. Okej. Tjetër gjë ka ndodhur që mes Loredanës dhe Mozik, se Loredana ka prezantuar, ka konfirmuar lidhjen me futbollistin e njohur dhe ka ardhur imi i Mozik që po prisin të gjithë nga këngëtari, gjithashtu edhe për Ledrin dhe për Sarën, pjesëmarrja e Sarës në klipin e Gjendje. Pra për këto dhe shumë të tjera ne ndaj kemi ftuar sot Kevin dhe Kildën për të folur gjëra gjatë për showbizin. Më e freskëta e këtyre ditëve ishte prezantimi nga Enca i të dashurit të saj dhe gjithë komentet raciste që u bën në rrjetet sociale. Kështu që kemi gjë gjatë sa kishte reaguar. Jam i që jemi këtu se sot në mëngjes po e lexoja, kishte publikuar në story të saj, pse i bardh, pse i zi, pse i huaj, pse malok, pse plak, pse i ri, pse të pasur, pse të varfër, më pak urrejtje, më shumë dashuri, ju premtoj që jeta është shumë e bukur kur jeton për veten. Dhe ka dhe shumë të drejtë. Dhe më e bukur kur do dëgjoni Albanian që nuk e di, domethënë a ka prezantuar këtë djalin dhe gjithë mediat po luajnë është apo s'është i dashuri vet ose është i dashuri vet, apo për faktin se ndoshta thjesht janë komentet në rjet. Jo, a ka thjesht kolaborit, domethënë bashkëpunëtorin e saj në këngë dhe në video. Në fakt ka qarkulluar edhe një video që puthen, kështu që
dyshoj që mund të jetë bashkëpunëtori sa i vetëm në video. Okej. Kështu që për të gjitha këto do të na zjerojnë horizonti, sa ata i dinë mirë. Kevi dhe Kilda, ata nga i marrin vesh ata se ti njeh më shumë. Janë të përfshirë, duke qenë se bëjnë programe televizive që kanë showbiz, duke qenë se kanë punuar gjithmonë në media dhe sigurisht që janë të informuar për pjesën e showbizit, kështu që janë edhe ata tipat që prezantova në fillim që nuk e kanë problem ti thon gjërat ashtu siç i mendojnë ata dhe bëjnë shumë mirë që e kanë këtë pjesë të karakterit tyre. Mirë, ne do të dëgjohemi dhe do të jemi në studio me Kidën dhe me Kevin pas orës 18:30. Gjithashtu kemi në telefon edhe Angela Peristerin për këngën e saj më të re, po edhe shumë të reja duket të ketë Angela, po shfaqet gjithandej. Domethënë në Instagram e shoh shumë aktive, jo vetëm në për evente familjare, por edhe me publikime këngësh solli para pak kohësh remixin e si është ajo? Zemra sa të afrohem, të dua. Si ma bën zemra. Pse jemi trash në sot? S'na kujtohen në sekond gjëra. Va pa ti. Të dua e ka ajo kënga dhe ne duam shumë Angelën, do ta kemi vetëm pas pak në studio. Mos u largoni nga Pardon My Friend, Top Albania Radio.